Mirëmbrëma dhe mirëseerdhën në dritare, zonja Hoxha. Mirëseerdhën gjitha, Rëdhina. Unë të doja sonte të ndanim bashkë 10 ditë, 10 kujtime të 10 dekadave, janë pothuajse 10 dekada të jetës suaj. Duke nisur me një periudhë që ndoshta nuk njihet, periudha e manastirit. E nisim me një kujtim nga shtëpia e lindjes, nga vendi i lindjes, nga qyteti i lindjes, nga fillimi. Unë kam lindur në manastir, në 8 shkurt të 1921, nga prindër dhe i bran. Fisi i Gjuklinëve e ka prej artën nga malësia e madhe, beri lindore, edhe nuk e di për qashtyje, ato kanë zbritur poshtë, janë vendosur në dipër dhe aty kam panuar për 200 vjetë. Po edhe një kohë që ato u detyruan të shpërngulen nga dipra, sepse në fillimin e luftës balkanike të 12-13, dipra u sulmua nga forcat serbe dhe bërë një masakër të pa dëgjuar, doji e shkatroi shtëpinë, brau burra, dhunojti, kështu që popullsia e Dibrës u detyrua të largohet, ndërto dhe babai im bashkë me 5 vëllezrit e tij, nënën dhe familjet e tyre morën rrugën e refugjatëve. Edhe arritën në Elbasan, natyrisht aty ishin shumë vështirësi, jetuan në kushte shumë të vështira, tregonte nëna që një thes me miell kushtonte një Napoleon flori. Edhe pasaj në fund të 3 vjetëve, kur filloi edhe lufta botërore, 15-të, lufta e parë botërore, ata u detyruan të marrin rrugën e kthimit. Po kur erdhën në Dibër, ata jetën çdo gjë të ndjekur e shkatruar. Kështu që u detyruan të shkojnë në manastir. Tashi manastiri nuk ishte i panjohur për familjen Gjuklini, sepse atje gjyshja time, dhe më thëmë nëna e babajt, kishte një copë tokë dhe nga ana tjetër trashëguar. Nga ana tjetër, babaj im kishte mbaruar gjimnazin e mirënjohur të manastirit, dhe kishtë qënë dhe në punës në komunat rreth e rrotët manastirit, edhe prandaj ju vendosën atje morë një shtëpi, edhe në këtë shtëpi unë kam jetuar. U kthyet në njërë në manastir? U kthyet? Më vonë? Unë personalisht, po jam kthyer në 98. 98, kur unë kisha dalë edhe në Hamburgu, edhe atje kërkova shtëpin, që i kisha dhe adresat e vjetra, në slavisht edhe në turqisht nuk e gjeta dot. A gjithë shpia të shi unë baj mëndë vetëm dy ambjente kryesore që kanë qenë të dashura për mua. E para shpisë, në hyrjen e shpisë, kishte një verandë, sa një dhomë, e rrethuar me kangjela, drurit, edhe e mbuluar sipër dhe mi kanë mbetur në sy ato akujtës që rrishin në qatia si shpata, si të thuash, që natyrisht në qudiste dhe sidomos dëbora që binde se manastiri bënde shumë ftot. Edhe kishte për disa muaj, por shu që obori kishte shumë pak lule. Kjo verandë kishte rëndësi se në peharë rrinin graria edhe prisnin dhe mi keshat aty, edhe në dimër, si do mos për ne, kishte një vlerë të veçantë, se neve aty losim. Nuk njini një botë tjetër. Bota jone ishte shtëpia, ishim si të ngurjuar aty. Neve jashtë bilnim vetëm në rast, kur në merte nëna për dore, edhe shkonim në farefis. Kurse për qytetin kam njohë shumë pak. Dëmë, se në merte babaj, me ajtë sërë për të blerë, për shpenzimin, në qonë të në dyqanë, më kam betu që mershim shkop shekjeri që si fëmi edhe dëbor me shurup të kuqë. Dhe më thënë këto kam
lumi ishte po aty, besh, betëm në një rast që besh në një eveniment, si që ishte në 6 janar, hidhesh kryqete. Të vetme së mundi që baj mëndës në ishte rrë Skarlatina. Edhe unë fillova të ëjnëte, unë fillova të më merët fryma, mirë po prindrit nuk lajmëroni sepse ishte, po të lajmëroni bësh karantinë familjes. Familje ishte madhe, gati 22 vjetë, edhe prandaj nuk kur sriti doktorin, a i tha nënës, më i zonjë, tha jeni shumë të lumtur ta, që nuk kërë ditur ta që në qalë ka qenë bajzës edhe për 24 orë sa ti të ta kisha humbur. Një kujtimi dytë i rëndësishëm jetës suaj është largimi nga manastiri. Ju vinte keq që po e linit atë shtëpia të vend apo s'kishit shumë çfarë merrnit pas? Ose më mirë, kujtojmë pak rrugën që u solli në Tiranë, në kryeqytetin e jetës suaj. Po, neve u larguam nga manastiri, babaj tim u largua nga manastiri. Dhe të them të drejtën, unë nuk kam pasur në një keqë ardhje, përveç që ndajshë me kushërirën time, se ata ikën në Turqi. Dhe më thëmë familja Gjuklini u shpërbë. Kështu që unë vija në Tiranë me një qëtë që do të takoja baban tinë, se i kishi kur më përpara, i gjeti punë pa në tërhoqi neve, dhe arsyeja që neve nuk shkom Turqi, por në erdhëm në Shqipëri, ishe se unë isha në moshë 7 vjeçare, edhe tashmo unë duhet të hyja në shkollë, në shkollë Shqipe, se në manastir një të tilë nuk ishte. Shkuam me të kaluar, si të tuash në Dibër, që njoha për herë të parë në Dibër, në organizua udhëtimi për të kthye në Tiranë. Vetëm ju me nënën edhe me vllahën ishit bashkë? Vetëm edhe, tashi vetëm me dy qiragji, ishin nga greba, do me thërë nga fshati i nënës time. Ato dy qiragjit me dy mushka. Në njërë mushkë i për nëna time me dy ngarkesa, si thoshim ngarkesa të vogla. Do me thërë kishim ikur në shpia vetëm me robat ndresës këshu. Kurse në mushkën tjetër, një gjë që më kam betur në sy edhe në kujtim, ishim neve të dy me vlarë, në një mushkë tjetër në koshat, të mësën në kishin reguluar e futur në koshat, si ato koshat e mëdha që përdorim për transport të rrushit, të korjeve të tjera. Kështu që për mua ishte nga një anë një farë një një frike, të mësën nga anë tjetër ishte kurioziteti se qdo që për mua ishte ere. Një hapyje, rrugë shkëmbinjë, rrugë të vështira që qira gjitë me zimbani mushkat se mos rëshkistin dhe me thënë naturisht që kishin prikë. Dhe nga nga tjetër, vlaj që ishte më i vogël, a e dhe qante në njerë flinim në zinë të gjumi, vlaj qante edhe kërkonte të shkonte në prerin e nënës. Në atë rast ishte një gëzim për mua, pasaj frike gëzim bashkë se më hipnin shaluar në mushkë, edhe naturisht më mbante me fort frenat në qira gjiu edhe për krau, edhe këshu kemi arritur ditë në parë në mbrëmje në një hanë. E kjo hani, unë që është ishte plevës, ishte hanë i frikshëm që unë nuk e kam harruar, në më thëmë, edhe se nëna rinte pa fjetur, më tërim të hijet e zezat të qiriut në kurse nëna në ruante, si që më ka thëm nga krepat ose mi që ishin sa një macet që të rëmbenin dhe këputët. U arrita në Tiranë, arritëm ditën e dytë, në mbrëmje në afërsisht pa u errur, aty ishte një hanë, naturisht ishte diçka me përparuar në ishte blevës, por aty në priste babaj, ne u hodhëm në qavë babajt, ta shi prapër të të regoj se është meren mënd të gjëndje në zakonë me tona, që nëna nuk u përqafuan me babajt, vetëm babaj e pjëti si shkuat më i grua, mirë tha hajde tha të qojnë në shpinë, edhe qojnë në shpinë aty afer, që kishë marë babaj me qera,
Me një dhomë, e një guzhin ose shpizjarri, që i thonë tiransit, i shpa o gjakë, pa të vanë, thënë që ty me pasaj përhape e shashu lirishtë dhe të rikësh nga të tjegullat. Të nesme ndë dollëm me babanë, dhe unë, mua mu dukë si një mrekulli, që rrugët ishin plotë me njerës dhe njerës që flisnin në Shqip. Edhe të ishin të qeshur, qoftë në dyqane që shkonim, qoftë në atë shëtitje që bëm, prandaj ishte një gjë e jashtëzakonshme, një ndjenjë e jashtëzakonshme. Po gjithashtu ndodhi që ato ditë ishte ceremonie për vjetorit të shpalljes së zogut mbret. Edhe shkuam në sheshin Skënderbeg, ishte po ky shesh i sotshëm, do të thotë mbushur me burra dhe me fëmijë, shumë pak gra, pak të, me peshe asnjë kështu që nuk na shoqëronte dhe nëna, do të thotë vetëm me babar. Edhe aty pam për herë të parë fishekzarët që nuk e kishim parë. Gjithashtu një mrekulli në vete që dita e parë e shkollës. Më thënë, dhe naturisht kjo është një ngjarje jashtëzakonshme për të gjithë, po për mua ishte veçanërisht se unë vija në një vend tjetër. Për herë të parë ishim me shoqet, mësuesët, me dhe më thënë në kontakt me librat mora, me të gjitha këto. Mësova dhe gjuhën Shqipe se unë kisha dialektin tim, dhe më thënë unë ambientova me njëherë me shoqërinë. Dhe ndoshta në kjo gjendje që ere për mua, kresisht ere për mua, unë e kam shpeguar ka ardhur ai gjitha i zeli tim i madh që i kam pasur për shkollën, për leximet. Do me tënë, u bëra një njeri tjetër, si të thuash, isha i gatshme për çdo punë. Edhe gjithashtu edhe me këngë edhe me... Si ishte një këngë... franceze, do me tënë, një lule shqitse, që shqitë lule e verbër, edhe e merë një lule o bujarë nga e verbë të ashtu, edhe unë këtë e maja me ndërë si melodi, dhe ja tregoja, ja kisha treguar Jorgji Trujës, kishe një fill që ishte artiste e popullit edhe ka qenë dhe mësuse në shkollën, edhe kemi qenë miqësi që në shkollë edhe gjatë gjithë viteve tona. Dhe ajo e mbajti mend edhe ma vuri në pentagrame edhe e kam një kujtim të mirë. Të gjitha këto të më thënë, janë atë kanë caktuar kthesën e parë, si thua, në jetën time. Përmendët një moment që nëna nuk ishte, sepse nëna ishte mbuluar, nëna juaj ka qenë mbuluar, ajo duhet të ke dashur të mbulonte edhe juve. Po pikërisht, me të mbaruar shkollën fillore, isha 12 vjeç. Do më thënë, këtu ndodhi për herë të parë përballja time me zakonet e kohës, edhe me nënën time, me familje, me cilën isha unë jashtëzakonisht e lidhur. Sepse nëna, pikërisht sepse ishte me çarçafe dhe me pershe, ajo thoshte që tashi erdhi koha që unë të vesh çarçafin, do me thëmë për të dalë. Edhe thoshte shoqet më pyesin, do me thëmë, e mbulove vajzën, dhe mirë po kjo ishte një gjë e pa pranushme për mua, sepse e kisha ndjerë që në të lirisë të kisha mësuar shumë gjera. Edhe pra në kundështova, dhe më thëmë filloj ajo një qikë, më ndimoj shumë mësusja, vetë mësusja klasës 5, Nazmije Xhepa, që ishte një vajzë tiranëse, që kishte kaluar edhe ajo po në një vështirësi të këtillë, dhe më thëmë, edhe kishë fituar. Dhe kështu më në fund duke qenë dhe babaj tim pak i quajtur si liberal, se është e marrë me klubet e gjuhës Shqipe,
më thënë ishte i njohur në këtë drejtim, unë fitova. Më thënë dhe ishte fitoria e parë drejt një farë qlirimi, dhe më thënë shkoputi nga zakonet e kohës edhe të bëndë. E mund të them kjo, isha unë e para vajzë, bashkë me Shyret Turkeshin, që u bë gruaja e Kerem Çabejt, po, Dibran ishin dhe ato, i kemi qenë vajzat që vazhduam mësimet në shkollën e lartë. Baba i juaj, shumë interesant në këtë histori, me të qenit liberal, me të qenit i përfshirë në klubet e gjuhës Shqipe, quaj Frimason. Po, Frank Mason, i quanin dhjetë, sepse quan Frank Masonët, por ajo përdorën dhe në rastet për klubet Shqipe, dhe me thënë që mërëshin me përhapje në gjuhës Shqipe, ja dhe në mështetin e kongresit që u bë për gjuhën Shqipe, dhe me thënë. Në naime, kur ikëm në manastiri, që si stash mori vetëm dresat e saj, ajo mori dy libra që i manim pësheur në shtëpi. Lullet e Verës dhe Qermelan e në infrashit të shtypura shumë me ato gerë. Në në ledzonte? Në në tashi në ledzonte dhe ishte prapë që të regonte se baba ishte më liberal, se nuk ishte e zakonshme, që vurit të mëson të grua sëre të ti nusës ti, të mëson të një gjuhë të merësh me gjuhë. Ajo, aji ja mësoj nëna ledzonte, nuk dinde të shkruante, vetëm firmën e saj mësoj, po që edhe atë harrojnë i më, ka një histori vetën që... Kur bënim luftën kundër analfabetizme, ishte ajo periuda, me sërën unë do të një dokument, që të do merë të këto në një pension, këto të luftës e tje, edhe duesht të afirmoste. Aja thështë, unë zitoja të shkoja në punë, përfyri, ajo qeshe, jo, thështë, po unë kam arruar. Thështë, hua, në natime që nga analfabete, unë vjetja duke punuar për kundër analfabetizmin. Nëna jo vetëm lexonte, ka lexuar gjithë shafdiqte dhe të pesa mbetë shu, lexonte libra romane, do me thënë. Po i donte me familje, nuk donte të luftët, se kishë vuajtur jashtë zakonisht gjatë luftët, e dua me familje, do me thënë shoqërore. Edhe e bekonte babanë për dy gjera. I thoshte që më kalën pensioni, edhe se blente në një gjë cigare pinte shumë, do me thënë, edhe që më mësoj të lexoj. Nga ana tjetër aqë, në harmoni kishin jetuar, me që më nëzite, kishin jetuar sa arrinte të thotë që moj vajzë, dhe më thënë, gjithë që i burë si babaj, dhe më thënë, si buritim, dhe më thënë, aqë kishin shkuar mirë, dhe më thënë, nuk donë të më shumë. Mamaja juaj nuk kundështonte për faktin që ju doni të shkolloheshi, të shkonit në atë shkollë, edhe financiarisht si a bënit? Unë shkova 8 vjetë studion në institutin, edhe unë atje në fakt njoha historinë e vëndit të kombit tonë, njoha një botë më të zhvilluar, bile që në klasën e parë të institutit, aty kishin ardhur dhe vajzat e rritura, klasë e fundit të shkollës të Dakos, sepse në atë kohë ishte mbyllë. Unë mendoj se edhe ato më dhanë diçka që ishte ndryshe se unë haja drekë me to, se fitova busë në Mirashiva naj, dhe i njohë më nga afer dhe më bënd të përshqypje kultura tyre, në veshje, në bisedime, në trajtimin që bëni mua se më punë, pikërish në tavolinën e tyre që të haja. Gjithashtu, po atë vitë erdhen pedagoge, në më thënë profesore, si të thonim, tre gra, që kishin studuar jashtë, që dinin gjuhë të huaja. Ishte e shoqja e Vasil Andonit, për shumë është i njohur ky, edhe si i ballit, po si pedagogi në gjimnazit, një Eda Mistura në Shkodra ishte ajo shumë simpatike, dhe ishte se ne kishim dhe zakon se simpatizonim njërën ose tjetërën, edhe për mua ishte e të pedagogja më simpatike dhe më e dashur, dhe kam dhe fotografime ta. Vishë është shumë sportive, shumë me flokë, shumë të shkurtra, shumë moderne, do me thërë. Ose ishte një tjetër që në bëndën
mësimet e natyrës me shumë gjëra që kërkonte ajo, kështu që na bënin çudi. Edhe na bëte përshtypje kjo. Në institut, ju ishit një vajzë që vëzhgonit, apo ishit vajzë e hedhur? Si ishit ju në institut? Jo, unë kam qenë vajzë e qetë, e urtë, të më thënë, e shokiruar, po jo e hedhur. Kisha shokë vajzën e drejtorit të shkollës, Papa Kërmeri, Papa Kristo, që kam një histori të bukur me të si shokë, të më thënë se me gjitha ajo nuk u përzije në lëvizjen tonë një revolucionare, s'kishtë të bënde fare, ishte dhe fetare, ishte në Korça. Pastaj, unë partizane, ajo iku, u martua me një italian, inxinjer, në më tëmë, pa u martua me italian, edhe iku në Perugia. Me gjitha të, ne mbajtë mardhënje me të. Ju keni pasu në atë kohë shoqe dhe keni rritur mardhënjet edhe me vajza të luftës edhe me vajza që nuk u morën me luftën, për kundrat ishin në kraun tjetër. Ishit një vajzë shumë e pranonit të gjithë, domethënë. Jo, me të tërë, se me gjithë se unë drejtoja grupit komunist të shkollës, celulën e shkollës të vajzave, por neve kishim edhe në natyrën tonë që për jashtar nuk i tregonim. Kjo ishte një gjë si shumë e mbyllur tona, sidomos ishte fillimi. Po unë kam pasur shumë misime në Ermin Vlorën, që ajo vazhdojti edhe pas e ka ardhur në kohën tonë, pas i bërë ndroj sistemi. Do më thënë, mbletra në ajo, ja ajo më thoshte në shmija, unë kam shëtitur në shumë kontinente, do më thënë ishin, se kishte burin diplomat, edhe italian ishte. Unë partizane, ajo u martua me një aviator italian. Edhe më ka në shpivi, edhe bashkë me të shoqin, kur vinin në Tiranë. E, ajo më thoshte që ne kemi qenë edhe në Amerikën Latine, kështë qenë edhe në Afrikë, neve kemi pasur shkollë të mirë me profesorës të zotë. Të më thonë, institut. Në tërshë, e kuptoj, po, në institut. Pasë e jam meri, po, bërë, po më letrën më të bukur që unë e ruaj nga meri, që më ka dërguar, është se ne me letra nuk komunikoni, po edhe nuk kisha në Tiran edhe nuk isha takuar, ashtu si pas atyre regula, nuk isha. Me gjitha të unë, baba i saj, sotir Papa Kristo, ka qenë një profesor i gjuve antike, shumë i njohur, edhe ai më vinte të gjatë periudës tonë të Kushtetit Popullor, dhe të unë ankohesh për çdo gjë, dhe kam të rrituar, e kam nderuar, si thuash. Kur diqa i të shi, unë i bëra një kuror të mirë, naturale, me nevër të merit. Mirë po, pa pjutur merit, pa isën merit, ajo motrën këtu e kishte, po me gjitha të unë e bëra një gjest të këtil, edhe vajta në vërim, asaj i thanë pasaj, shuk, ajo më bën një letër të ngrohtë që unë, të më thënë, është shumë alëngjysë ato. Kurse shoqja tjetër ishte në gjie dume, shoqja lufte, shumë e zhvilluar, të më thëmë, vajzën e Musajukës e kam pasë në shkollë. Po, të më thëmë, pa jo, edhe u sumur, unë shkoja në shpi, të më thëmë, edhe në fotografi, më susja në merte mua dhe atër në filorë, të më thëmë, unë për notat e mija, se si ashtu, ato se ishte vajza e ministrit, të më thëmë. Këshu me Filomena Mosit, ka që vajza e Hilmosit. Ajo, kur i vdikë Hilmosit, keni gjuar në base për Hilmosin që ka marrë pjesë edhe në krëngëritit e veriut këtu e patriot, por u bë dhe ministrë i jashtësimit. Unë kam njohur familje, nënën, motrën, hyja dilja se ishim edhe me shpi shumë afër, por ajo u sëmur edhe u shkëputëm. Më ka bërë shumë përshtypje një letër që e kam lezuar të kërribotimi i librit Sikur të isha djalë, letër me pseudonimin Flaka, që ju i dërgoni Takis Tërmilin, vitet 36, që ishte ajo mënyrë të drejtuar njëriu që ishte bërë libri më të lexuar të kohës, edhe pse ishit nga dibra dhe të njohur, po të bënë shumë përshtypje mënyra se si ju i drejtojni, duke i treguar edhe çfarë duhet të thoshte ai, çfarë duhet të bënte ai për gratë dhe vajzat. Ishte një farë rezultati të një rrugë aprirje që kisha hyrën lidhur me letërsinë, lidhur me problemin e çlirimit të gruas të vajzave shqiptare, sepse
duke lexuar, mendoj më para, unë isha njohur me një grup grash, tre veta, ishte Olga Plumbi, Selpinje Ciu, edhe Mila Gjokoreci, që ishin në mosh më të rritur, por unë në përmjet të motës të kësaj Selpinjesë, që kisha shoqe klase, që e dinte se unë isha shumë e interesuar në këtë drejtim, më prezentoj dhe unë lidha shumë e re në krahasim me to, por e mbajta miqësinë edhe më vonë. Neve flisnim për letërsinë, për emancipimin e gruas, dhe treja këto shkruanin në gazetën, në revistën Bota. Dhe unë e lexoja Botën, gjithashtu mund të them se isha një admiruese e Migjenit, tregimeve dhe poezive të Migjenit që tërë jetën i kam ndjekur, i recitoj ose i dua. Kështu që isha nga e prirur në këtë drejtim. Gjithashtu kjo Selvizje Ciu, nërko më kishë prezentuar të Qemal, ose kishë folur me Qemal Stafës, se ajo ishte organizuar dhe unë u lidhë dhe me Qemali, dhe prandaj, mësën, isha u lidha më organizativisht, si thuash, edhe fillova jetën e një revolucionare ose komuniste. Tashi, Akista Milli nuk ishte komunist, por sidoqoftë ai shkrojti këtë libër që në atë kohë ishte romanet e para, dhe është botuar disa herë. Diku lexova, duhet të regjistrohej të një 18 herë është diskutuar. Dhe nuk ishte gjë e thjeshtë që të shkruaje në atë kohë të vije gishtin edhe, si që them në letër, në plagën e plagës të shoqërisë tonë. Edhe tjetër, mua më zhdukur vete naive, pasaj kur e kam lexuar, që unë isha dhe, i thoshe, kam bërë lavdatat të mëdha atia, duke bërë, si thuash, komentet e mija, lidhur me ato poetë dhe shkrimtarë të asaj kohë që shkruanin për qiellin dhe për yjet, për dashurinë e tjera kështu. Por ama edhe për mua më pëlqen që kam arritur në atë letër, në një moshën 15 vjeçare, të shkruaja që do vi një ditë që vajzat nuk do të ketë nevojë të thonë sikur të isha djalë, por ato vetë do marrin në dorë rrugën e çlirimit të tyre, etjera, etjera. Da zaj, kjo ishte si një gjë që edhe ma përmondin, por të më thëmë që unë e kam djerë në atë moshë. Pastaj me që, si që thashë, më kishin rekomanduar, doshta dhe letra mund t'im plecojë, nuk e di, në më thëmë, mua më thirën në takim me Qemal Stafën edhe u takova për herë të parë me Qemal Stafën në verën e 37-ës. Edhe aji më ngarkoj me detyra të veçanta për punën time në institut. Të me tënë, nuk se jam e vetëmja, po e një nga ato të parët që u ngarkua për në aktivitetin, jo vetëm thjeshtë, letrarë ose këshu përparimtarë në institutë, por për një punë të organizuar komuniste revolucionarë. Ju keni qenë personazh kryesor i filmit Vajzat në Kordelet Kuqe? Po, unë si jam personazh i lule. Kordeleve të Kuqe? Jo, dhe më thënë, aty nga jeta tonë revolucionare janë marë episode, dhe më thënë të tila që janë njohur, janë organizuar edhe nga unë, ndosha, dhe më thënë janë. Po unë vetën nuk kam qenë në të gjitha këto gjëra. Dhe më thënë, unë më shumë kam ndehur dhe puna këshu ishte atëre, rekomendosh që të mos komprometosha për njerë, dhe më thënë unë. Po ishin të tjera pasaj që shumë, edhe për shumë, Safo Marko, shokja Petro Markës, Safo Qela, si i thoshin atëre, ajo ka qenë e tërbuar, si thuash,
Në ata dhe ata i atribuon për shembull thyrja e portreteve të Mussolinit ose shoqet të tjera kjo Margarita Tutulani ose më urtë ka qenë Margarita po më e mbyllur kurse Ramizeqe Breja ishte e hedhur dhe ja grisja flamurit e kësa ishin disa shoqe që kanë qenë shumë të pedhur edhe të kompromituara, ato gati edhe të pa organizuara. Nuk ishin komunistët, nuk ishin bërë një pjesë në celulë. Ato ishin simpatizante, dhe më thënë ose këto u bërë se puna tonë, ja. Desha këto ta seksoj, ta nëmizoj, që në atë periud në pushtimit, në vitet e fundit që kemi qenë në institut, unë të pak tërë, dhe më thënë, puna tonë, I lam punën, I lam librat, leximet tona të Marxit, të Engelsit, të shkenca dhe feja, lexonin broshurat, ne kishim letraturën tonë. U lanë këto edhe filluam të merrenim me luftën antifashiste nacional shqiptare. Përshën e përbaluat në ndimën e babajt, po me nënën si a bëtë përbalonit fakti që ju ishit komuniste, ishit e organizuar, si e treguat në shpikte? A, ishte një problem që atere kishë një konspiracion të tilë, që nuk njëshim edhe vetër ne komunistët me njëre. Unë vëllaj tim ishte komunistë. Ju se dine? Ishte më i vogël, dy vjeqë më i vogël. Dhe është pjesha aka për të thëmë, po ishte edhe bukur dhe ashtu që... Edhe unë dhe I kishim një broshur të caktuar neve, të më thënë për komunizmin. Edhe unë timen e kisha futur në këmbët e krevatit të hekurt. Rëtëdoj dhe e fshia aty. Duke punuar në shpi, kisha ngritur minderin e shpisë, gjej një të tilë. Kishte fshehur aty. E se, si? Po unë e kisha futur aty, kam vajtur ta kontrolloj është, apo sështë, e gjej, edhe aty mora vesh që vëllajtimi ishte komunist. Në gjimnas, ka qenë bashkë me Piro Kondin, Alqi Kondin, edhe nga të parë tri, si nga vitjevini nga organizatat ere, që u futën në partijë. Po nëna se e mori vesh për ju dy? Kurse nëna të shi, natyrisht ajo ishte mësuar me disa shoqe që njiste, Fikret Samgjaktarin ose Sheon, Drita Kosturin, ato ishi shokjet hynin e dilnin në shpi. Dhe më tërnë, me të pushonim në mes të shkollët, droni mësimet, dhe më tërnë, i njifë të shokjet. Kurse në një kohë, unë isha, kur Kemal Safa u Burgos, unë mora lidhe me Mihal Durin, punëtor, 13 historija tia. Dhe a i me tërgonte një letrë me motrën e tje. Edhe qaktonte që për disa aktivitete, dhe me thënë nëse kur dhe beshim mbledhjet, a i shkruante, dhe me thënë. Edhe i binte Oli, i thashin Oli mbija saj, dhe me thënë. Nëna nuk e njifte atë. Edhe e dinte që sështë e shkollë. Kështu që ajo filloj të ndyshoj, letrat unë i futja në një sirtar të shkollës që kishëm i tavolinë, sa kishim marrë dhe tavolinëve, se s'kishim edhe tavolinë krevat, por ne kishë frurë. Ne isë djali që zhajtë të janë njëra në 36 ka ndodhur dhe këto. Qovë dhe elektriku që u fytë në shpi, edhe ajo e kishtë hapur sirtarit, edhe me që ndinë dhe të ledzote, po ishte me dorë shkrim, mirë po ishte si dhe qoftë, në i gerë me kuptojnë të mësër, edhe dy shojti për një letër dashurie dhe më thërë. Edhe ajo e ki zakonë më zionte në mëngjes në dyherë, treherë, se unë me zi lezoja gjerë në dy të natës, edhe ajo me zi më ngrinte, vindë shodë, të thashë, të tretë më thashë, unë stëvima, e dhja unë, brape pa hëngër mëngjes në drejte në shkollu në shumë. Kur të andit, më latë të flë, i ku ngrinte, në nga pëse më le. Hajde ullu këtu, tha, ullu të anë zvatrës, tha qa, ke filluar t'i këshu. Atere dhe Tirova, ti themë në nësë, nëna neve punojmë këshu, unë jam komuniste, kemi grupë komuniste. Ua, a tha nëna, qik, doli tjetër gjë kjo, tha,
po neve se me marrë kur me politikë, në në pamërësisht që e marrë me politikë dhe daja e saj, në në e saj, prishte, përcilte, ato komitët, si thuash, se edhe ishim vrarë vla të dy dajat e nënës, do më thënë, u vrarë si qeshi topës, do më thënë, natën si baje qeshi topës. Ajo kishte frikë? Sepse vrarë. Edhe, thoshe, kurse këshin lehjur dorë në politikët, tjetër në doli kjo me politikë, do më thënë. Edhe nëna u bërë shoqja ti me brezi dhe lufta, jo vetëm vetë, po bërë kurjere, komitetit qëndrorë, shkonte në Elbasan, natyrisht e ishte interesuar se vllain tim e quen ose u bëj legal më përpara se sa unë. Ishte bërë dhe antar partije dhe partije i qonte njerëzit ku duheshe dhe shkoj me rinin e Elbasanit. E nëna bënte një rrugë dy funë. Edhe shpia tonë, me gjithë se kishim ilë të dy ilegal, ishte në bazë e tre kurjereve të Vlorës, të Korçës, edhe të Elbasanit. U bë antar e këshillit të lagjës. U internua babaj nëna me vendim, ashtu përveç unë, po që nuk më arrestuan dorë.